Rreth 5000 bimë u gjetën të kultivuara në këtë parcel me misër në fshatin Bishan në krahët autostradës Levan Vlor. Aksioni u zhvillua pas ditën e së mërkurës nga policia e Vlorës, ndërsa ishte koduar Amid. Në operacionin për zgjesimin e bimëve narkotike u angazhuan edhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë. Burime nga policia bëjnë të ditur se kjo parcel është evidentuar pas informacioneve të marra në rrugë operative. Bimët narkotike që janë gjendur në parcel janë zgjesuar me anë të djegjes. Krahas tyre janë gjendur edhe 198 kg kanabis në proces tharje, dy armë zjarri Kalashnikov, një armë gjau dhe një sasi e konsiderueshme fishekësh. Si rrjedhoje këtij aksioni janë arrestuar shtetësit Skënder Llanaj, Daniel Ollanaj dhe Duri Murataj, ndërsa është proceduar penalisht kryeplaku i fshatit Bujar Hoxhaj, si dhe tre punonjës të policisë së Vlorës. Aksioni i pritet të vijojë ditë në vijim në të gjithë territorin e Vlorës për evidentimin e rasteve të kultivimit të drogës.